نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد Me të vërtet lavdërime dhe falenderimet I takojnë vetëm Allahut. Ata e falenderojmë dhe vetëm prej Tij ndihmë dhe falje kërkojmë. Kërkojmë mbrojtjen e Allahut prej gabimeve tona dhe prej punëve të këqija tona. Atë që Allahu e udhëzon nuk ka kush e humb, dhe atë që e humb nuk ka kush e udhëzon. Dëshmoj se nuk ka zot tjetër që meriton të adhurohet pas Allahut dhe se Muhamedi alayhi salam është rob dhe I dërguar I Tij. Ligjëratat vazhdojnë edhe pas Ramazanit, sigur se vazhdojnë edhe namazi, vazhdojnë edhe veprat e tjera të mira. Punë nuk nalen, si në Ramazan, si jashtë Ramazanit, kina me adhuru Allahun subhanahu wa taala dhe kina mu mundu me fitu knacinë e Allahut, që kjo është sënimi kryesor. Kemi nisë 10 ditë e fundit Ramazanit, në ligjëratat e fundit, me tregu për jetën e pejgamberit alayhi salam, për lindjes e deri në vdekje. Kemi nisë me tregu histori e njeriut më zgjedhur në thirrën e tokës, të dërguarit Allahut sallallahu alaihi wasallam. Jemi në pjesën e historisë na e treguam se si e kanë pranuar Islamin muslimanët e parë, gruaja e pejgamberit alaihi salam, Ali radiallahu anhu, edhe shumë muslimanë të tjerë. Tash jemi tek pranimi I Islamit të Hamzës radiallahu anhu edhe të Umar ibn Khattabit radiallahu anhu. Ishin kohë të vështira në atë kohë për muslimant. Mirë po, undes një dritë, undes një rrezë drite që I gëzoi pa mos muslimant. E kjo ishte kalimi I Hamzës në Islam, apo pranimi I Islamit të Hamzës radiallahu anhu. E Hamza ishte I biri I Abdul Muttalibit. Ky u bë musliman në vitin e 6 të pejgamberllokut. E shumica historianëve thonë se ka pranuar Islamin në muajin Dhulhijja. Gjithsesi se ka një shkak që Hamza radiallahu anhu e ka pranuar Islamin. Është një sebeb që ka ardhur deri aty puna. Njëherë Ebu Jahli, duke kaluar pranë pejgamberit alayhi salam në Safa, nisi me sulmu pejgamberin alayhi salam me fjalë shumë trana, nisi me shahe, me fyje, s'las sen, dzes pa I thonë edhe pa e shahe. Pejgamberi alayhi salam me moralin e tij të mirë, me moralin e tij të bukur, me sjelljen e tij të lartë, nuk I kthante përgjigje. Ajo shante, pejgamberi alayhi salam shunte për hir të Allahut, se kthante të keqen me të keqe, nuk binte në pozitën atina. Ajo ka shop, kjo do ky mja kthy mirë me çam. Jo, pejgamberi alayhi salam shunte, heshte pejgamberi alayhi salam. E kur e pa Ebu Jahli, kur e pa se është duke heqë pejgamberi alayhi salam, ju vërsol atina dhe e goditi me një guri të madh pejgamberin alayhi salam, ku edhe I dul gjaki pejgamberit alayhi salam, pra gjakosi pejgamberin alayhi salam. Edhe shkoi u ul nga çabës Ebu Jahli me parin me kase, sikur mos mendon kur gjao. E goditi pejgamberin në gjakosi, ulët, sikur se nuk u bë kur gjao, kur I farë keqe ky s'ka bë. A ky e ka godit të dërguarin Allahu sallallahu alaihi wasallam. Në Safa, në këto momente, të kësoj ngjarje të goditjes së pejgamberit alayhi salam, kishte qenë aty afër dhe kishte pa ngjarjen robresha e Abdullah ibn Jadanit. E pa se çka ka ndodhur.
Edhe aty pastaj kaloi Hamza radiallahu anhu, ishte duke u kthy prej gjuetis. I kishte shigjetat me veti, harkun e kishte me veti. Kur peshe kjo robrej Abdullah ibn Gjedanit, Hamzën, pi thot, a din se çka i kanë boni pitan? A din se kështu i ka bo Ebu Gjehli, ka gjakos Muhammedin alayhi salam? Hamza ka qenë njeri guzimshëm, ka qenë trim, ka qenë i famshëm në mesin e Mekasve. Nuk u tutën. Edhe, kur pja të regon gjarjen Hamzës, ai me njëherë, po nisët drejt Ebu Gjehlit, aty në mesgjidin e Qabës, ku ishte duke ndejt Ebu Gjehli, ndalët aty edhe po i afrohet Ebu Gjehlit edhe pibërtit ati no, pi thot, o ti pak dhendur. Pi thot, o ti pak dhendur, ti e duke ofendu dhe ti e ke godit Muhammedin. Edhe pastaj pe merë edhe pe godit me një goditje të fort Ebu Gjehlin. Po pe merë edhe pe godit me një goditje shumë fort. Ka qenë i fuqishëm Hamza. Pastaj aty nisën pa shansa edhe me skaluar akoma më shumë situata, mu pëlla njerëzit në mazveti. Ebu Gjehli tha, lerën i tha Ebu Amarin, lerën i tha Hamzën, se tha unë e kum gjakos nipin e tina. Edhe pastaj, pi thot, a e din thot, o ti që e ke sënu nipin tem dhe e ke gjakos. Thot, a e din se unë i takoj të njëjtës fej si kur sa i. Ase kështë e pranu Islamin Hamza radiallahu anhu. Pi thot, a di se unë i takoj të njëjtës fej si Muhammedi alayhi salam. E pranon Islamin Hamza radiallahu anhu. Në fillim, Hamza e ka pranuar Islamin për i nati. Mirë po pasaj Allahu subhanahu wa taala ja ka zbut zemrën Hamzës, ja ka zëru gjoksin që me pranu Islamin me zemër edhe me shpirt. Në fillim jo e pat për i nati, mirë po pasaj Hamza radiallahu anhu u ba prej sahabë, prej shokëve të pejgamberit alayhi salam. U bo prej atyre që i kanë ndihmu musliman të mas shumëte. Në pamjet parë, ke qështu, pastaj u rrit gradualisht Hamza radiallahu anhu. Islami Hamzës ka kontribu shumë për pejgamberin alayhi salam, ka kontribu shumë për muslimant, se deri tash janë konë ndopt muslimant, janë konë të pafuqishëm, e tash kur hin Islam njani prej njerëzve më të fort të Mekës, atëherë dhe muslimant fuqizohen, bëhen më të fort. E pas kësaj drite që shëndriti në Mekë, që pranoi Islamin Hamza radiallahu anhu, shëndriti edhe një dritë tjetër, erdhe edhe një tjetër rrezë drite, ishte kalimi Omerit radiallahu anhu në Islam. Kjo ishte dritë e dytë në Islam. Omeri radiallahu anhu e pranoi Islamin në muajin Dhulhijja në vitin e 6 të pejgamberllokut, vetëm 3 ditë pasi që Hamza ka pranuar Islamin, e ka pranuar edhe Omeri radiallahu anhu. E pejgamberi alayhis salam, hadithin që transmeton Ibn Mesudi dhe edhe Enesi, që transmetojnë lutjen që e ka bëu pejgamberi alayhis salam, ku ka thonë o Allahu im, po ndihmoje Islamin me njërin prej këtyre dyve. Ndihmoje Islamin me Omer ibn Khattabin ose me Ebu Gjehli ibn Hishamin. Dhe ja pranojnë duan, ja pranojnë lutjen që e boni pejgamberi alayhis salam, Allahu ja pranoi lutjen. Dhe pranoi Islamin Omeri radiallahu anhu. Se si e ka pranuar Islamin Omeri, do ta tregoj. Omeri radiallahu anhu ka qenë njeri që ka qenë i njohur me mendjeprecin e tina, ka qenë mendjeprehtë në të folurët e tina, në lëvizjet e tina, në veprimet e tina. Shpeshherë musliman prej tina kanë përjetuar edhe hidhërime, ndërsa në realitet ai ka qenë njeri që nuk e ka duru padrejtësinë, nuk e ka duru zullumin. Dhe Omeri ka qenë shumë trim. I ka çmu shumë zakonet e të parëve të tina, i ka çmu shumë zakonet e traditat asaj kohe të baballarëve dhe të gjyshërve të tina. Ai mahnitej me qëndrueshmërinë e muslimanëve, me durimin që e kishin muslimanët. Se paramno, sa vujtje kishin muslimanët edhe prapë ishin durueshëm.
Muslimanët dhe sahabët ishin ndryshëm se e dinin se çfarë shpërblimi i pret. Sahabët, shokët e pejgamberit alayhis salam, e dinin se çfarë shpërblimi ka përgatitur Allahu subhanahu wa taala për durimtarët. Prandaj, ato pse hekshin shumë, kishin shumë tortura, kishin shumë dhunë, ata bani sabër dhe u çudit Omeri me sabrin e muslimanëve. Omeri radiallahu anhu një natë del për mu zbavit jashtë shtëpisë së tina, shkon në harem të Qabës dhe aty e has pejgamberin alayhis salam duke bën namaz, duke u fal. Edhe pejgamberi alayhis salam e këndonte surën Haqa, al-haqqatu mal-haqqatu wa ma adraka mal-haqqa. Edhe për dëgjon Omeri radiallahu anhu pejgamberin alayhis salam duke lexuar Kur'an, duke lexuar prej surës Haqa, i pëlqen këndimi i Kur'anit, recitimi i Kur'anit. Edhe thot Omeri, thash me veti, thot ky pasha Zotin është poet, siç kanë thënë edhe kurëshitët më herët, e kanë akuzuar se pejgamberi selam është poet. Thot pastaj kur i dëgjova fjalët e Allahut, pejgamberi selam rriti te ajetet innahu laqawlu rasulin karim wama huwa biqawli sha'ir qalilan ma tu'minun. Kurani është me të vërtetë fjalë e shpallur pejgamberit fiznik, nuk është fjalë e poetit. Sa pak jeni që besoni. Pastaj thot mendova, thot Omeri radiallahu anhu, thot mendova, ai është magjistar. Mirë po kur i dëgjova fjalët e Allahut, mriti pejgamberi alayhis salam te fjalët e Zotit në surën Haqa ku thot Allahu subhanahu wa taala wala biqawli kahin qalilan ma tadhakkarun. Thot e nuk është fjalë e ndonjë magjistari, sa pak jeni që mendoni. E pastaj tha Omeri radiallahu anhu, atër Islami hyri në zemrën time. Me këtë ngjarje në zemrën e Omerit radiallahu anhu nisi me hi Islami, edhe pse akoma nuk e kishte pranuar Islamin. Që aty nisën ato hapat e parë të besimit apo të imanit Omerit radiallahu anhu. Në armiqsinë e ashpër të Omerit numërohet edhe vendimi i tij për me vrapë pejgamberin alayhis salam. E kjo ka ndodhur një ditë kur doli Omeri radiallahu anhu i ngjeshur me një shpatë të mprehtë për me realizu vendimin apo mendimin e tij, me realizu në vepër, me shku me vrapë pejgamberin alayhis salam. Gjatë rrugës Omeri radiallahu anhu e takon Nuaim bin Abdullah el-Adawiyun, i cili e pyet, thot, kujt e shku Omer? Ka i duke shku? Thot, dëshiroj me mbyt pejgamberin, dëshiroj me mbyt Muhamedit alayhis salam, thot, si mund është ti me mbyt Muhamedit alayhis salam? Pastaj thot, si do të mbrohesh ti prej Benu Hashemve, edhe prej Benu Zahra, që shki më mbrojti prej familjes tina, kanë me të vrata tyje. E Omeri për thot, kështu, flet vetëm ai i cili ka pranuar fejnë e rej. Thot, këto fjali thot vetëm ai i cili ka pranuar fejnë e tyre. Edhe e ka braktis fejnë e vjetër, e ka braktis fejnë e babalarëve, fejnë e gjyshërve. Atër thot, mirë thot pra, a dëshiron thot Omer me thonë diçka që ti nuk e din? Thot motra dhe dhëndër jote kanë pranuar Islamin. U trondit Omeri radiallahu anhu, u trondit kur niti se motra para mno, ai ishte shumë i ashpër me muslimanët, kur niti se motra dhe dhëndër e kanë pranuar Islamin, me njerë po shkon, po ngan, po më rëgjim me shku tek motra vetë dhe të dhëndër, të shtëpia e tyre. Kur po shkon tek shtëpia e tyre, kur po afrohet te shtëpia, e dëgjoj dikant duke recitu Kur'an. Hababi shkonte tek motra e Omerit, shkonte tek motra e Omerit edhe tek dhëndri, që mi recitu Kur'an, mi ja tregu shpalljen, mi ja kumtu shpalljen. Edhe kur po afrohet Omeri radiallahu anhu, po dëgjon Kur'an, po dëgjon se janë duke recitu diçka. Mirë po kur e dëgjon zërin e Omerit, ato njerë u fshen në shpe. Ndërsa Fatimja, motra e Omerit, e fsheu faqen e Kur'anit, ishin duke lexuar surën Taha, njerë e fsheu, se u tut prej Omerit, u tut prej vllaut. E Omeri kur shkoi tha, çka janë këto fjalë?
që i dëgjova kur hina këto, tha çka jeni duke recitu jo? Jo po thot, to po thon jo vash në kanë duke bisedu, në kanë duke bë muhabet. Ai i thot Omeri radiallahu anhu, thot a mos valle e keni pranuar fein e re. Mos valle e keni pranuar Islamin. Edhe ëndër thot Omer, e çka mendon nëse e vërteta është në anën e asaj feje tjetër, e jo në anën tënde. Omeri kur të dëgjon këto fjalë më njëherë pi Resulut dhëndrit tina dhe pe godet. Aty po ndërhin edhe gruaja, motra Omerit që me do Omerin prej burrit të saj, na që mos me godit më shumë. Kur po hin për mi nda motra Omerit, edhe ata pe godet, edhe pe gjakos ata. Me një të shtyrë të madhe, pe godet në faqe dhe pe gjakos motrën e tina. E ajo, e hidhëruar, i drejtohet Omer, nëse feja tjetër është e drejtë. E jotja e gabuar, atëherë dëshmoj se nuk ka zot tjetër përveç Allahut dhe dëshmoj se Muhamedi alayhi salam është rob dhe i dërguar i tij. Po, pja shfaq edhe pe pranon Islamin, ka pranuar Islamin, pja shfaq Islamin edhe para Omerit radiallahu anhu. Kur e pa Omerit se çka i bani motrës, të cilës i rrith të gjaku nga plaga, i rri shumë keq dhe u pendua. Ja u fali jetën Omeri radiallahu anhu, ja u kurse jetën, nuk i vrajti. Ishte 3 Omeri radiallahu anhu. Edhe i thot, ma jepni me ledu që ata shaket e ledu jo. Motra i thot, ti s'mush me marr ata. Ti pa pastër, shko pastro dhe eja. Shkoj dhe u pastru. Omeri radiallahu anhu, pastaj motra ja dha fletën që ishte ma jetë kuranore, ja dha fletën që ishte shkruar surja Taha. Edhe po merr edhe pe lexon Omeri radiallahu anhu, Bismillahirrahmanirrahim, në emër të Allahut, të gjithëmëshirshmit përshplotit. Kur nisi me lexu, po thot Omeri radiallahu anhu, sa emra të bukur dhe të pastërt janë këto. Nisi me lexu besmelën. Dhe vazhdoi ta këndoj surën Taha, gjithsa erdh Omeri radiallahu anhu te ajeti kuranor ku Allahu thot, vërtet, thot un jam Allahu, nuk ka zot tjetër pos meje. Pra vetëm mua më adhuro dhe falë namazin, që të më kej gjithmonë ndërmend. E Omeri, radiallahu anhu, ndal dhe tha, sa ligjerim, i mrekullueshëm, tha nuk ka fjalë më të bukura se këto. Tha më dërgoni tek Muhamedi, a ka fjalë më të bukura se fjalët e Allahut subhanahu wa taala, që i ka zbrit Allahu subhanahu wa taala Muhamedit alayhi salam, umetit e Muhamedit alayhi salam. Tha, më dërgoni mu te Muhamedi. E kur Hababi dëgjoi fjalët e Omerit, i doli para dhe i tha, i kënaqur thot Omer, unë do të dëshiroja që lutja të cilën pejgamberi alayhis salam e ka bë për ty, që mu pranu. E çka lutjen? Që ka lut pejgamberi alayhis salam Allahun, o Allahim, ndihmoje Islamin me Omer ibn Khattabin ose me Abu Jahlin, me Abu Jahl bin Hishamin. Po dëshiroj që ju pranu lutja pejgamberit alayhis salam. E kur Hababi dëgjoi, pastaj Omeri e mori shpatën, e ngjeshi në brez dhe u nis për shtëpinë e pejgamberit alayhis salam. Dhe kur afrua për shtëpisë së pejgamberit alayhis salam, të pranishme që kanë atë u shqetësuan. E Hamza pyeti, tha çka keni? Tha Omeri, po tha çka nëse është Omeri? Nëse ka ardhur për të mirë, tha e pres në mirë. Nëse ka ardhur për të keq, tha e vrojna me shpatën e tina. Kështu po thot Hamza radiallahu anhu. Në atë moment, ishte Muhamedi alayhis salam duke pranuar shpalljen, Allahu ishte duke shpall disa ajete apo disa sure prej Kuranit. E kur e pranoi shpalljen, pejgamberi alayhis salam ja mori pelerinën Omerit dhe shpatën, pastaj e përshafoi Omerin dhe i tha, Omer, a je i përgatitur që Allahu më shpëtu ty? A je i përgatitur që Allahu më shpëtu prej mjerimit që je ti? Se njeriu pa Islam dhe pa iman, njeriu që është në shirk dhe në kufër, ai është në mjerim, ai është në errësirë. Edhe nëse është para diellit. Thot o Allahim, thot ky është Omer ibn Khattabi. O Allahim, thot ndihmoje edhe bëre të njohur Islamin me Omer ibn Khattabin. E Omeri radiallahu anhu tha, dëshmoj se nuk ka zot tjetër përveç Allahut, se nuk ka zot tjetër përveç Allahut dhe se Muhamedi është rob dhe i dërguar i tij. Dhe se Muhamedi është pejgamberi i Allahut. Nisën
pranishmet, me thonë Allahu Akbar, Allahu është më i madhi, u gëzun prej gëzimit madh, nisën me bë tekbir dhe me madhru Allahun subhanahu wa taala me pranimin e Islamit tek këtij njeri të madh. E Omeri pranoi Islamin dhe krejt u gëzun. Se Omeri radiallahu anhu ishte guzimtar i rradh. Kalimi i tij në Islam shkaktoi te mushrikët dhimbje të madhe, shqetësim shumë të madh, për buzje dhe dështim të ri. Qysh mos mu dështu kur njëri prej më të mirëve të Mekës, më të guximshme të Mekës, njëri prej trimave më të mëdha të Mekës me pranoi Islamin. Ndërsa muslimanët vazhduan shtigjeve të gëzimit, të nderit dhe të lartësimit. Thotë Omeri kur e pranova Islamin, fillova të mendoj rreth asaj se kush është në Mekë armiku më i madh i pejgamberit alayhis salam, dhe i thasë është Ebu Jahli. Shkoi tek Ebu Jahli, Omeri radiallahu anhu tash Omeri nuk ishte frikë. Ebu Jahli ishte prej atyre që i mundonte më shumë ti muslimanët. Po shkon te dera dhe po kërset tek Ebu Jahli. Dhe i thotë, çka të solli ti këtu? A unë i thash, erdha, po thotë Omeri, thash, erdha me të lajmëru se nuk ka zot tjetër përveç Allahut dhe se Muhamedi alayhis salam është rob dhe i dërguar, i është pejgamberi i Allahut. Atëherë Ebu Jahli ja përplasi derën. Omeri radiallahu anhu dhe përtit i tha, Zotit të shëmtoft ty dhe atë me çka ke ardhi. Allah të shëmtoft. Bani dua kundra Omerit radiallahu anhu. Thotë Ibn Mesudi, kur nuk kemi mundur të falemi në qetë, të qetën qabët e se ka pranuar Islamin Omeri radiallahu anhu. Kur e ka pranuar Islamin Omeri, ka nisë me bë hallka rreth qabës. Mu mbledh në qabë ma lirshëm, mu fal aty ma lirshëm. Se pranoi Islamin njëri prej më të fuqishëm të Mekës. Pasi që kaluan në Islam këto dy trima të mëdhaj, mushrikët i ndrojnë tash metodat e torturimit dhe të ndëshkimit të ashpër, se i pranun këtë metodat, s'kishin çka me bë. Hajdes tash me bë marrëveshje. Kryetari, njëri prej kryetarëve të fisëve, Utba ibn Rabia, një ditë në këshillin e Kurejshitëve, ishte i mbledhur me kryetar të fisëve dhe tha, Rasulullahu është duke na dëmtuar neve. Pejgamberi alayhis salam ishte i ulur afër aty. Ishte i ulur afër qabës. Tha kam shku me fol me ta dhe kam ia dhënë disa propozime. Edhe me siguri se kam i pranuar. Si mos i pranoje krejt, disa kam i pranuar Muhamedi alayhis salam. E duke qenë se numri i shokëve të pejgamberit rritej gradualisht, e pranonin Islamin njerëzit, ata s'kan bëj tjetër Ebu Velid. Se Utba ibn Rabia kishte nufën Ebu Velid. Tha, s'ka me tha tjetër, i kina provu këtë sejnë, ta shko fol me Muhammedin, edhe po shkon Utba ibn Rabia, po shkon Ebu Velidi, po shkon edhe pi afrohet pejgamberit alayhis salam dhe pi thotë, o ne i pim, thotë, si që din edhe vetë, ti je nga gjaku dhe nga origjina jonë, ti je pjesë e neve, thotë. Thot, popullit tanë të ti i ke bo padrejtësi, i ke bo zëllëm, i ke ndarë në grupacion, i ke përqa, thot popullin, u a ke rënu, thot, ëndrat të popullit, u a ke poshtru zotat e tyre, e ke poshtru besimin e gjyshërve dhe stërgjyshëve, i ke po gjyshërit tu, thot, jo besimtar, thot, më dëgjatat, ka me t'i ofru disa zgjidhje, besoj se do t'i pranosh, thot, bile disa prej këtyre. I thot pejgamberi alayhis salam, fal thot Ebu Velid, thot, fal, jam duke dëgjua. Thot unë i pim, thot nëse dëshiron pasuni, kina me ta mbledh krejt pasunin e kina me ta dhënë ti, po thot lejka të rrug. Lejka të rrug, këtë pasunin, nëse ti i tu pretendu që je pejgamber, se don parë, don pasunin, thot këtë pasunin kina me ta dhënë. Thot nëse je tu pretendu që je pejgamber dhe ke dalë me këtë fejt rej për pushtet, thot kallzona, kina me të bo kryetarin ton, prisin ton, kur gjos kina me të bo, pa të vejt tyja. Shure me qëfar propozime, të shkojnë mushrikët e Mekës në kryje me Utba ibn Rabian, e ma shtru pejgamberin alayhis salam. Ata e kejve, thotë Ebu Velid, po tha i, qëta ta më dëgjo mirë. Nisi me recitu Kur'an pejgamberi alayhis salam. Nisi të këndonte prej ajeteve të Kuranit famëlart.
kurse Ebu Velidi e dëgjonte me një heshtje. Duart i kishte vënë prapa shpine dhe ishte i mbështetur dhe e dëgjonte me vëmendje. E kur pejgamberi alayhis salam arriti në jetin që do të më bëj sejdë, e bëri ata dhe tha: "O Ebu Velid, tha, që tek jeti dhe që tek e ke bërë këta." E u të bëu ngrit dhe vajti tek shokët e vet. Vajti tek mushrikët. E këta kur e pan mushrikët e Mekës Ebu Velidin, Utbe ibn Rabian, tha betohemi, tha në Zotin, se ky nuk është duke u kthy me ftyrën e njëjtë. Ka shku me një ftyrë tjetër, është duke kthy me një ftyrë tjetër. Pas jolë, ata e pyetën, thotë, çka u bën? Thotë, çka ndodhi? Thotë, çfarë lajmi je duke na sjell neve? Ai po thotë, ju solla lajme që dëgjova fjalë, çfarë pasha Zotin tim, thotë, nuk kam dëgjuar më herët. Çto fjalë që kam dëgjuar çtashti, më herët kur thotë nuk i kam dëgjuar. Pasha Zotin, thotë, këto nuk janë vargje prej poetit. As fjalit të magjistarit, as murmuritje të shërtarit. Ato popull, o Kurejshit, bëuni të dëgjueshëm dhe thejnë e tina ma lejni mua, lejni rahat. Edhe për thotë, kjo është mendimi im për ata. Edhe thotë, e ju veprojnë si të dani. Kështu, para mendo, ky shkoj ishte mushrik, prej mushrikëve më të këqij. Po shkon në bin pejgamberin alayhis salam, edhe po ndikohet për fjalëve të Allahut. Po ndikohet prej recitimit të Kuranit, Utbe ibn Abi Rabia. E Kurejshitëve ju ndodhen 4 ngjarje të paharrueshme brenda një kohe shumë të shkurtë. Edhe ata në vetëm 4 javë. Hamza pranoi Islamin, Omeri radiallahu anhu e pranoi Islamin. Pastaj pejgamberi e refuzoi pazarllukun e tyre, rrethoi Islamin, dhe më në fund vendimi i Banu Hashimitëve dhe Banu Abdul Muttalibëve dhe besimtarëve për me mbrojt pejgamberin alayhis salam. Mushrikët ishin të shqetësuar, ishin të hutuar dhe të habitur, nuk dinin se çka me bë. Nëse e mbytnin pejgamberin alayhis salam, familja tina kish me kthy gjakun, kish mu derdh gjak i madh, do të bëhet armiqësi e madhe. Dhe s'moshin me guxu me vrap pejgamberin alayhis salam. Kurejshitët u tubua në shpatijet pjellore të fisit Banu Kenane dhe u përbetuan kundër familja dhe Banu Hashim dhe Banu Abdul Muttalib. Vendosën që të mos martohen me ta, të mos tregtojnë me ta, të mos kenë allash veresh me ta, vendosën që mi izolu ata. Mos me pas kur një farë komunikimi me ta, kur një farë tregtije me ta. Dhe ata e banën një marrëveshje, e shkrytën një vendim, e shkrytën letër, këto që i ceka, mu distancu prej muslimanëve, mi izolu Muhammedin alayhis salam dhe kitë ata që e përkrojnë pejgamberin alayhis salam. Kitë fisin e pejgamberit alayhis salam e izolun, përveç Ebu Jahlit. Ai ishte armiku më i madh i pejgamberit, edhe pse ishte prej familjes tina. Pas të shkrimit të këtyre vendimeve për izolimin e muslimanëve, këtë fletë, këtë marrëveshje që e banën, e shkritën me një fletë dhe e vendosën në brendit e qabës. Pasi që fqinjt i përforcojnë kufit, i vendosin kufit, se deri ku mujnë me najtë muslimant. Mos me mujtë me dalë prej këtyre kufive. Ate ishin të rrëdhua në vendin e Shuab bin Ebu Talib. Ata ndërprejten çdo kontratë me izolant, me muslimant. Ndaluan që me hi ushimin Mekë. E nëse hin të ushimin Mekë, ata shkojshin e bleshin me njarë që vetëm mos me shku ushimi tek muslimant. Muslimant mos kishin çka me hangër, dije që Mekka është tokë jo pjellore. Ato ushimin e kanë marrë prej tregtit që për jashtë. Në shkretin ka vetëm hurma dhe ka ujë, s'ka ushime tjera. I lanë pa bukë, i lanë pa ushim muslimant, i izoluan muslimant që s'kishin çka me hangër më, nisën me hangër gjethe, nisën me hangër lëkura muslimant, mbeten një gjendje shumë tranë. Nësa jashta mureve të kampit përqëndrues, dëgjoheshin klithmat e fëmijëve, gjëmat e grave dhe njerëzve të uritur, s'kishin çka me hangër dhe çka me pi, fëmijët s'kishin tamull me pi, mushin edhe me vdek. Kur dikush vinte prej jashtë, e shit në deve ose në kafsh, shkonin e blejnin me njëherë mushrikët e Mekës. Kur shkonin me blej muslimant,
Ato e hepnin çmimin qiell që muslimanët mos më kanë gjendje, të smushin muslimanët me ble ato sana. Ebu Talibi kujdesej për pejgamberin alayhis salam edhe pse ishin në izolim. I urdhëronte të flente edhe të pushonte kur pushojnë edhe të tjerët. I urdhëronte edhe fëmijët e vet, i urdhëronte edhe xhaxhallar që me rujt pejgamberin alayhis salam afër shtratit të tina. E gjatë kohës së haxhit pejgamberi alayhis salam dhe muslimanë tjerë delnin dhe i thirrnin njerëzit në islam. Kaluan 3 vjet. 3 vjet në izolim, 3 vjet në vujtje, 3 vjet në uri të madhe, pa hangur edhe pa pi. Kanë hangur edhe kanë pi vetëm sa më të gjallë. Ka pas dikush pi jashtë që ju kanë shtit tinza, muslimanëve me hangur edhe me pi. Ata ushim shumë pakt. Që njanin e zuni e Bujali dhe sa se vrau. Sa nuk e vrau atë person kur e pa që tinza është duke i dërgu muslimanëve ushim. Në mesin e kurejshetëve ka pas prej atyre që kanë qenë të kënaqur me shkrimin e kësaj kontrate, kanë qenë të kënaqur me izolimin, ndërsa ka pas prej atyre që nuk kanë qenë të kënaqur. S'janë pajtuar me këta. Edhe këta të fundit që s'kan qenë të pajtuar me këtë izolim të muslimanëve, këta të fundit e ndërprejnë fjalën e dhënë dhe nesër mi anulu në shkrimet e tyre që pa të nënshkruajt për mi izolu muslimanët. E iniciatori për ndërprerjen e kësaj kontrate ka qenë Hisham ibn Amri. Ky dërgonte fshehu Razi natën ushim në këtë kamp qëndrimi, në këtë vend ku ishin të izoluar muslimanët dhe thot, po shkon, pi thot Zohrës, thot ai i kënaqur duke ngrahur, duke pi, ndërsa thot dajallarët e to s'kan kur gjë, s'kan çka me hangër, s'kan çka me pi. Po thot, çka të bëj thot unë i vetëm. Thot ma gjejdi kanë edhe e hek me këtë izolim. Thot unë jam i pari. Po thot ti i pari, po gjejdi dikën tjetër, e gjejnë edhe dytin edhe tretin, bon dikun 4-5 veta. Bon dikun 4-5 veta. Edhe të nesërmen, unë nisën me shku ka kishin ndërmen. Me ta vajti edhe Zohra që kishte vesh një portesha shumë të bukura. Edhe shkojnë qabe, kreju ta vafin rreth qabës, edhe pastaj u kthye ka njerëzit ta opa në të Mekës ta. Deri kur na kina me hangër dhe kina me pi, ndërsa Benu Hashimitët janë gjendje shumë të ranë, janë gjendje izolimi, janë të shkatruar, as nuk bejnë, as nuk shesin, s'kan çka me hangër dhe s'kan çka me pi. Thot pasha Allah, thot unë s'kam hul derisa na ta prish me këtë kontratë. Derisa ta grisni këtë kontratë të mallkuar. Ebu Gjehli, i cili qëndronte me njanë mesxhidit, me njanë qabës, xhamis, Mesxhidul Haramit, ta gënjin pasha Zotit, ta ti se ban këta. Ti nuk ki me gris këtë kontratë. Ata qohët edhe Zuma, njoni për këtyre 5 vetave që banon plan me shku dhe me prish kontratën. Thot, ti gënjin, thot pasha Zotin, ne asë që kemi dashur mu bakja, qo tjetëri, thot Zuma, thot të vërtetën, ne nuk kemi dashur që mu nështru kjo kontratë. Atëherë Abu Gjali thot jo sigurisht thot e pas këtë bak plan kokshit marrë vesh që me prish këtë kontratë. Ebu Talibi gjatë gjithë kohës rrinte i ulur në fund të mesxhidit dhe ishte duke i pasë çka janë duke ba. Ai ishte aty me porosinë e pejgamberit alayhis salam. Se Allahu e kishte njoftuar pejgamberin alayhis salam sa të kontratën që e kishin bërë ata dhe e kishin shtim brenda në qabe. Ata ka hangër krimbi, përveç atë pjesën ku shkon emri Allahut, ku shkon Allah, ku shkon në emër të Allahut, vetëm atë pjesë nuk e ka hangër krimbi. Allahu kishte njoftuar pejgamberin alayhis salam dhe pejgamberi alayhis salam e kishte njoftuar Abu Talibin. Dhe Abu Talibi, pasi që pju tregon se letrën dhe kontratën që është në qabe, e ka hangër krimbi përveç atë pjesën ku është i shkruar emri Allahut, pju tregon. Edhe po thot, nëse gënjim pejgamberin këta që e ka thonën, që e ka hangër krimbi letrën apo kontratën, atëherë, nëse ato gënjim Muhamedi, atëherë thot veproni me neve ashtu si shkeni vepru me herët. Thot nëse është e vërtet, atëherë thot ndërpreteni izolimin edhe ndërpreteni torturën që jeni duke e mban ndaj neve. Pas kësaj, Abu Gjali po nisët mu konsultu me popullatën. Kurse Al-Mutami vajti me sjell topën e letrës
Vajzit e qabja, në qabë me sjell copën e letrës, kur e pa, e ka hangër letrën, kontratën e kishte hangër krimi. Edhe prej këtij momenti, muslimanët dolën prej izolimit. Dolën prej kam qëndrimit, ku ishin duke qëndruar. E mushrikët e patën një argument shumë të fortë, shumë të mrekullueshëm për pejgamberllëkun e Muhamedit alayhi salam. Ky ishte një mrekulli prej anës Allahut. Mirë po, ata mbeten ashtu në atë gjendje që ishin më herët, mbeten si mushrik, mbeten duke i bërë shirk Allahut. Siç ka thënë Allahu, por kur shohin ndonjë mrekulli, ata e kthejnë kokën dhe thonë, kjo është magji e vazhdueshme. Allahu i ka sjell mrekulli, i ka sjell argumente, mushrikët e Mekës thonin se kjo është vetëm se magji. Allah ju shpërblet për dëgjimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amen.